Sot ke frikë të dalësh në rrugë me burrin, e jo më vetëm. E keni dëgjuar ju historinë e atij policit amerikan që u arrestua se hante gra? Edhe këtu ashtu është. Nuk të han komplet, po copa copa. Po kaloi ai ditë nga tregu kur ja jep njoni. O thon kësha qafën. Shkova në shtëpi dhe i thash burrit. Kush e di si e ka pas punën, tha ai. Mos u mërzit. Kur shkosh ka tregu, muloje qafën. Të nesmen, shkova me mor asistencën. Ai që dajte paret, ma priti. Ku jeti mrit, thon kësha syun. Vrap e i thash burrit. Varja, tha burri, kush e di si e ka pas punën. Kur shkosh me mor asistencën, vej syze. Skaloj 2-3 ditë, kur po disha nga dera e farmacis, ja pret njoni. O ta hongësha atë gusht ta hongësha. Vrap e meti thon burrit, se unë ati nuk i maj asi sekret. Sot më tha njoni të hongësha gushën. Varja, tha burri, duhet këtë që në i fukara, po mos ki frikë. Unë, maj men kur isha e vogël, më thote babi të hongësha byqën. Po ai nuk ma thote me gjithmen. Këta burrat e sotëme, jo vetëm ta thonë me gjithmen, po i hapin dhe sytë na. Isha vesh bukur i ditë se kishte i shokja i me ditë lindjen. Kur sa po futesha ke dera lokalit, i apreta i sampisti. A e de gjokë sajde, e të hongësha belin. Me që kun shpi, pys burin. O shpirto, a ka bel gjokë si e? Jo, mi thaj, pse? Më thaj njoni ke dera lokalit. Hajde gjoks e thonë kësha belin. Ti e di mirë, ma ktheu. Qfar s'hajnë në për lokale sot? Nesër, i thash do të dalim bashk, ta provoj mirë kur jemi të dy. Ndaluam të një mbyrë rektore. Mori burri dy byreqe, një për mua, një për vete. Sa po e fut shangoj, ja pret njoni. O të hongë kësha petlën. Dhe ja dha vrapit sa mpa me burrin. Dava qori, tha burri. Ti po ha byrek, a i thot të hongë shapetlën. Shqyri thash që dash ka brumra e jo mish. Një dit tjetër, po shkoja te spitali me pa momën. Kur po njësja shkallët, ja pret njoni që po zbriste. O të hongë shatullet e byr. U mërzita shumë. Shkova dhe i thash burrit, nuk dal më, se po mi hano njoni me gjithmen. Qetëso, u thaj, e ne po ti hajte, ti spitali ishe, ti mjekoni shpejt e shpejt. Ka hap njoni një mëltore para shpis time. Shkova i dit bleva 2-3 leqe. Shici po më shifte sy më sy, ishim vetëm për vetëm. Edhe më thot, ty të hongë shan nuskën e baklavas. Vrap në shpi edhe ja them burrit. Ka dash me bosha ka, tha burri, sa i është mes lëmëlsinave. Kur të thaj të hongësha baklavan, e në tia këthejshe me shaka të hongësha të lumin. Si nuk mu kujtu? Si është kjo punë? Njoni do mish, tjetri o mëlsin. Me të kalut nesmen për një 2-3 leqe, a i nuk foli. Kur dola i thash, të hongësha të lumin. Kur dush ma priti a i, e të hongësha buzën. I thash burrit, po a i më tha se ka bogalat. Buzët janë të omla, pranaj. A t'ja u tregoj dhe historinë e kasapit? Shkova i dit me ble mish. A mbo 2 kile shpatull, i thash? Gjitha i burë me musteqe, ma pret. Ti bo vlaj jot mi të hongë shakofshët. Po a i që drejkin do, tha burri. A i gjithë ditën mes mishit është. A i di që a do boj tani? I thash burrit. Po më tha njeri më të hongë shakte, apo ate? Më hongë shit do të them. Mos, tha burri, se mos qëllo me në një vegetarian.